Mi kthehemi në studio për bisedën e politikës, do të diskutojmë propozitën për rrugën drejt zgjedhjeve e shumë shumë procese të tjera. Është bashkuar me mua zoti Edmon Spau, antar i kryesisë PD-s, deputet gjithashtu funksionar i rëndësishëm ndër vite i kësaj force politike. Zoti Spau, mirëmëngjes, faleminderit që erdhët në studio. Faleminderit juve. Patët zhvillime ditën e djeshme në Partinë Demokratike, një mbledhje e kryesuar nga zoti Berisha se i takon një procesi shumë të rëndësishëm të quajtur primaret, duke huazuar termin nga kultura perëndimore demokratike. Por ka dhe një problem gjithashtu që është një gjetja një formule bashkimi. Patëm dhe i takim mes Gazmend Bardit dhe Edi Palokës. Zhvillime pozitive në tërsi, si do t'i përshkruanit? Ka dritë në fund të tunelit, çfarë do ndodhë? Spari, ne tashmë kemi hyrë në ethet e fushatës elektorale, pavarësisht se ende nuk e dim datën, por jemi në limitet e kohës kur do të shpallet data dhe në pas gjithë vëmendja për ne do t'jetë përqendruar në primaret për zgjedhjen e kandidatëve, si dhe në nxitjen e frymës për revolta dhe protesta nga qytetarët për shkak të gjendjes të vështirë ekonomike në radhë parë. Dhe dy këto komponente, sigurisht, synimin e kam për të krijuar një ambient sa më të përshtatshëm për të fituar në zgjedhjet vendore të vitit të ardhshëm. Ne dihet tashmë që kemi pak kaluar një vit të vështirë nga shtatori i vitit shkuar deri më sot, me problemet që kemi brenda PD-s edhe veçanërisht që i kemi brenda grupit parlamentar, pasi mendoj që situata në përdeg është shumë më e qetë dhe më unifikuese. Nisur edhe nga eksperjenca e zgjedhjeve të 6 marsit, ku ne u fraksionuam në dy grupe, në dy kampe, në dy anë, themi. Dhe pa dyshim kjo ka efekte mbi rezultatin zgjedhor, sa do të vogla që t'jen, apo të mëdhaja, nuk di të them, po në rezultatin zgjedhor ka efekte. Për jedhoj, është pozitive që të dy krahët, po i quaj krahë, po në fakt ne të dy palët jemi pjesë Partisë Demokratike, jemi individ të cilët kemi kontribuar prej kohë, se cili ka meritat e veta në PD, pavarësisht këtij konflikti që lindi vitin e fundit. Kështu që për fat po shikohet me realizëm dhe me gjakftotësi gjendja dhe po synohet që të arrihet në një konsensus, sikurse thatë që dalim me një kandidat. Dhe mendoj që premisat për këtë janë, të paktën shenjat e para nga të gjithë pjesëmarrësit janë që po duhet dalë me një kandidat. Domethënë do të ishte kjo është pa diskutosh. Jo e udhës, jo logjike për këdo që të tentonte të dilte më vete. Pika e ndarjes janë primaret, ironikisht apo jo? Po gjykohet nga të dy palët, po paraqesin pozicionet e tyre. Në fakt nuk është spaku nga krau ku unë bëj pjesë, nuk është se kemi paraqitur ndonjë kusht, jemi të hapur për të diskutuar çdo opsion që do të ofrohet në mënyrë që të arrijmë në zgjedhjen e kandidatit për bashkë. Sigurisht ai do të kalojë nëpër primaret, pasi është një formë e cila të lejon që t'ja kalosh vendimarrjen antarësisë, pasi do të jetë antarësia dhe simpatizantët ata të cilët do të përballojnë pjesën ndërmuese të fushatës elektorale. Mund të prodhoj diçka pozitive, zoti Spau? Procesi primareve dihet që është praktika më e mirë ndërkombëtare, por në Shqipëri është pak e vështirë të zbatosh dhe sistemet përkryera. Cili do prej sistemeve ka vështirësitë e veta. Nuk mund ta ngjyrosësh vetëm bardh apo vetëm zi. Edhe sistemi që ne aktualisht kishim, që kryesia e Partisë Demokratike merr shqyrtim propozimet e degëve, ka anët e tij pozitive dhe negative. Do thënë edhe aty nxit pas përzgjedhjes pala tjetër mund të ta konsideroj
ose ata që kandidojnë mund ta konsiderojnë zgjedhjen mbi motive jo të drejta dhe kjo të ketë efekte në fushatën e ardhshme. Sikurse edhe primaret do duan që të garantohet transparenca, ndershmëria, mungesa e anësis nga ndaj cilit do prej kandidatëve që do hyjnë nga në mënyrë që gjithkush të jetë i bindur që mori atë që meriton. Dhe kjo është diçka shumë e rëndësishme të cilës ne do i kushtojmë kujdes të veçantë gjatë zhvillimit të primareve. Paralelisht do të ketë dhe protesta, foli sërish doktor Berisha ditën e djeshme, pati një formë zhgënjimi ose çudie në publik që nuk u mbajt një protestë, ndoshta kishte hetje pas edhe premtimit bërë gjatë muajve të verës. Çfarë po ndodh me organizimin e protestës? Ambienti i përgjithshëm është i tillë që njerëzit kërkojnë që të ketë protestë. Ne po përpiqemi të kombinojmë, si më thonë, apo të mbështesim ato forma të cilat për momentin mund të jenë më efektive. Dhe na rezulton që më efektive janë protestat apo grevat lokale, cilat kanë karakterin, si të themi, protesta që po organizojnë pedagogët dhe studentët. Pra, mbi tematikat sektore, jo protestat përgjithshme. Unë kam bindjen, për shembull, që protesta e sistemit arsimor ka më shumë mundësi për të pasur sukses, sepse çdo protest duhet ketë një objektiv. Qoftë edhe një protest një ditore, duhet ketë një objektiv. Dhe mendoj që për shkak të shtrirjes në vetëm një sektor, në sistemin e arsimit lartë, për shkak të se pjesëmarrësit në këtë sistem janë relativisht të ngritur, është pjesa më elite e shoqërisë dhe arrin të kuptojnë mirë edhe rëndësinë e çështjes, por edhe nevojën për të shkuar deri në fund asaj, mos ngelet rrugës. Po kështu studentët janë forca më aktive e shoqërisë sonë, cilët duhet të sjellin ndryshim. Kështu që për qëndrimi ke protestat kësaj natyre ka më shumë garanci për sukses. Me këtë nuk them që nuk do të ketë protestat masive të përgjithshme të gjithë qytetarëve, do të kombinohen edhe me protesta lokale, por edhe protestë të përgjithshme. Vetëm se protesta e përgjithshme, nëse dëshirojmë të gjithë që të ketë efekte politike në kuptimin që të ndrohet qeveria, do përgatitje të mirë, nuk është një gjë e thjesht dhe e let, që po e themi dhe automatikisht do të kemi rezultatin që ne duam, por do edhe vendosmëri dhe sakrifica, sepse duhet të jetë një protest e gjatë. Nuk besoj që ndrohet qeveria vetëm me një protest një ditore. Pra të gjithë ne duhet të jemi të ndërgjeshëm edhe të përgatitemi, edhe të qëndrojmë për një periudhë relativisht gjatë kohë. Zespau, do tjetë i vështirë bashkëpunimi me partit e tjera të opozitës, veçanërisht me partin e Liris, është një forcë politike që po të marrin parasysh ish LSI-n, pra, ka patur pretendime për bashkitë sektora. Mund të përfshihet ajo në një proces primarësh, kur dihet që pesha specifike e PD-s është goxha më e madhe? A mund të fitojnë kandidatët? Në parim të gjitha partit politike të krau të djatë, spektrit të djatë, janë shprehur pro daljes me kandidatë për bashkët. Dhe po jemi dakord. Në formën e një koalicione. Ne gjatë këtyre ditëve, 10 ditëve që kanë mbetur për muajin tetor, do të zhvillojmë negociata intensive për gjetjen e modaliteteve se si do të dalim. Domethënë, nëse partitë caktuara do të kërkojnë që kandidatët e tyre të merren konsiderat për të konkuruar në bashkitë caktuara, kjo do të jetë çështje e negociatave dhe do të historikisht ka qenë një aliazh i vështirë për të mbajtur bashkëpunimi PD ish LSI dhe nuk mendoj që ka pasur vështirësi në të shkuarën. Ne kemi qenë koalicion me ta edhe në kushtet e qenurit në pushtet, por edhe në kushtet e qenurit në opozit. Edhe sa kohë që ka mirëkuptim, kemi objektiva
paka shumë të njëjta objektivat kryesorë, nuk ka asnjë arsye përse të mos jemi në koalicion. Dhe drejtuesit të dy forcave, si të Partisë Demokratike, ashtu dhe të Partisë Lirisë, janë shprehur që do dalim së bashku në zgjedhjet e ardhshme vendore. Qërë, zëri, s'pa, që përndodhë me bashkëpunimin parlamentar të Partisë Demokratike? Ka komunikim mes dy grupimeve që janë krijuar? Komunikim ka pasur për gjatë gjithë kohës, pasi ne, sikur se thasha dhe mësipër, vim nga e njëjta forcë politike, i takojmë njëjtës forcë politike, aq më tepër që ne komunikojmë edhe me krahun tjetër dhe nuk ka arsye përse të mos komunikosh me ata të cilët ke zhvilluar shumë betejë elektorale. Sigurisht një pjesë kanë qëndrimet e tyre, është një proces i cili kërkon durim dhe besoj që gjetja e dakordësisë për dalë me kandidat për bashkët në zgjedhjet vendore dhe të influencoj edhe në kapërcimin e disa problemeve tjera dhe me shpresë edhe për të unifikuar edhe si grup parlamentar. Ndërkohë, zoti Gjek Marka, një kolegu ju e shprehu kritika për deputetin Lulzim Basha. Shfaqur bashkëpunus ndonjëherë thonë që ka një largim të ndjeshëm nga skena politike. Unë nuk dua të komentoj deklaratat e çdo kujt prej kolegëve që janë Partinë Demokratike. Përsa i takon zotit Basha, ai ka disa kohë që nuk vjen në parlament, që nga koha që u shpall raporti i inteligjencës amerikane që parat ruse kanë luajtur rol në kanë financuar Partinë Demokratike, ku akuza në fakt shkonte direkt e tek ai dhe që nga ajo kohë nuk ka marrë pjesë më në punimet e kuvendit. Kërko, flasim pak për qeverinë e cila duket se kanë avantazh kohën dhe kam fjalën që është një formacion disi më i qartë, duke qenë se kemi zoti Rama në mandatin e tretë dhe pak kush mund të kontestoj brenda partisti. Është një disavantazh që mund të mposhtet këtu i kohës, pra që Partia Socialiste punon vazhdimisht për zgjedhje. Edhe opozita nuk është se ka pasur jashtë vëmendjes çështën e zgjedhjeve vendore. Pavarësisht zhvillimeve që kemi pasur brenda Partisë Demokratike, ne kemi synuar që të përveç sa ngarkeset përqendrojmë forca dhe energji edhe në përgatitjet për zgjedhjet vendore dhe gjithçka që ne kemi zhvilluar gjatë harkut të këtij një viti, themi që nga shtatori i shkuar, në fund fundit synimin tek zgjedhjet vendore e kanë pasur, tek zgjedhjet e radhës. Qoftë zgjedhjet brenda për brenda partisë, turi i takimeve që ka filluar zoti Berisha në të gjithë qytetet dhe qendrat urbane, po kështu takimet ndryshme që ne zhvillojmë në zonat tona ku jemi të vendosur për të drejtuar, kam pikërisht në fokus zgjedhjet vendore. Thash, edhe puna për që po bëjmë për të rritur frymën e revoltës të qytetarët, fund fundit zgjedhjet synon, sepse edhe sikur të jesh në variantin më optimist që arrin që me protestat arzosh qeverin, pastaj do të shkosh në zgjedhje. Do nuk është se do të vish në pushtet me forma radikale. Zëspallë, ndërkeq, po, se ndërprema. Dhe fakti që ne do të, këtë radhë do të nxjerrim shumë herët se sa në zgjedhjet e shkuara, qoftë vendore, ato të përgjithshme, kandidatët që do të na përfaqësojnë, tregon pikërisht shqetësimin për të qenë sa më të përgatitur për këto zgjedhje. Unë mendoj që me frymën që ekziston, me këtë shkallë pa përgjegjshmërie dhe keqeverisje të majorancës aktuale, premisat janë për një fitore të opozitës.
shqetësim ngelen gjithmonë fenomenet të cilat kanë karakterizuar zgjedhjet me majorancën aktuale, të cilat kanë bëjnë me krimet elektorale. Përdorimin e parave, përdorimin e kontingjenteve të krimit, përdorimin e burimeve shtetërore dhe format tjera të cilat devijojnë rezultatin nga ai që duhet të jetë në një rezultat në favor të Partisë Socialiste. Përfshirë këtu edhe ndarjen territoriale të realizuar vitën përpara. Ndërkohë, problemi ose po themi bashkia që është diskutuar më shumë ka qenë ajo e Tiranës, mund të flisni për identikitetin e një kandidati nga Partia Demokratike në pikpamjen tuaj, çfarë duhet disponoj një element që të vendoset përballë Erjon Veliajt? Po sigurisht duhet jetë një kandidat i pëlqyeshëm për publikun, njëri i cili do të ketë arritje në një fushë caktuar, kontribute në një fushë caktuar, dhe atje të jetë shquar për si njëri që nuk i kanë ndetur larg korrupsionit, njëri i ndershëm, bashkëpunus, që të ketë i vizion dhe të doj qytetin e Tiranës, natyrisht ketë edhe veç cilësirave manageriale apo të karakterit dhe të formimit, të ketë edhe një artikulim të përgjyshëm politik. Dhe besoj që do të mund të jemi... Unë do t'ju pyes dhe për emrat përveçëm, pëse e keni ju ndorë. Jo, nuk do të ndalem në emrat përveçëm, sepse paragjykoj garën që do të zhvillohet për të zgjedhur kandidatin më të mirë. Diçka të tillë. Dhe pyetja e fundit që kam për ju është, do të ketë një shpallje objektivi nga Partia Demokratike, pra 20, 30, 40 bashki, ose... Jo, këto janë pyetje që zhvillohen gjithmonë, na drejtohen gjithmonë kur ka zgjedhje. Qëndrimi ynë i përgjithshëm është që ne kudo ku hyjmë në garë, hyjmë për të fituar. Natyrisht kjo nuk do të thotë që do të fitosh në gjitha bashkitë. Por këto janë objektiva që ngelen të brëndshme partijake. Lufta do të bëhet në gjitha bashkitë që të arrijmë rezultat sa më të mirë. Në qërë, të zëspa unë falenderoj edhe njërë që ishe në studio, ishte kënaqësi. Falenderoj. Mirëmiq që këtu ka përfunduar edhe ky emision, ka qenë një diskutim i gjatë për politikën, gjithashtu patëm edhe tematika të tjera të rëndësishme, gjithsesi do ndajemi këtu për të rikthyer nesër si gjithnjë në 7:05. Deri atëherë, miru takofshim.